Pas organizimit e sukseshëm të finales së partë të UEFA Conference League në Tiranë në vitin 2020 dhe fitimit të drejtës për të organizuar finalet e kampionatit Europian 2025 për grup moshat U17, Federata Shqiptare e Futbollit kërkon të organizojë një tjetër event madhor të futbollit Europian. Shqipëria është një ndër kandidatët kryesore për të organizuar ndeshjet finale të kampionatit Europian 2027 për ekipet kombëtare U21. PSF ka dërguar kërkesë UEFA-s që Shqipëria të jetë një ndër vendet pritëse të finales së këtij kompeticioni. Duke qenë se nuk plotësohen kushtet sa i përket numrit të stadiumeve, kërkohen në mënyrë që vendi ynë të presë të gjitha ndeshjet finale të kampionatit Europian U21. PSF do të bashkëpunojë me Federatën Serbe të Futbollit për të pritur së bashku fazën finale të Euro 2027. Ky është një ndër projektet ambicioze që do ta vendosë Shqipërinë në qendrën e vëmendjes futbollistike në të gjithë kontinentin.